تطيل ونيروي جزور جزور لندن الكريستي شبادم تاريتون إذا تجيث يو تجيني بيس اكساي كيشي تجيني فندوسور ده شبريسن توي ده برديشم تا فندوسي نو پرندين جال ونيروي جزور لندن الكريستي سيتشو شikoni në këto katër flamur që kemi këtu, ne gjatë muajit dhjetor kemi folur për dashurinë, gëzimin, paqen dhe sot do të flasim për shpresën. Dhe si shikoni aty tek shpresa, kanë vënë ca barinë me disa dele. Kështu për këtë do të flasim sot. Patjetër, arsyeja pse kemi vendosur që të flisnim gjatë muajit dhjetor për këto tema, është sepse i shohim tepër, tepër të rëndësishme. Kush nuk do donte të ishte i dashur edhe i pranuar? Kush nuk do donte të kishte paqe nga Perëndia? Kush nuk do donte të kishte gëzim gjithashtu edhe shpresë që vjen nga ai? Pra, këto katër tema janë kaq thelbësore për jetën tonë. Edhe prandaj kemi zgjedhur që të flasim gjatë muajit dhjetor për këto tema. Meqense do flasim sot për shpresën, kjo pyetje nuk ka shumë kuptim, nëse unë do t'ju them sa njerëz shpresojnë për gjëra të mira që do ndodhin vitin që vjen. A kemi njerëz që shpresojnë këtu apo jo? Pas kemi. Lavdi Zotit. Pa tjetër, se cili prej nesh, dhe ju që nuk ngritët dorën, unë e di që keni shpresa, por nuk doni t'i tregoni, ndoshta ishit friksuar, kjo do na pyesi për shpresa tani, edhe më mirë mos t'i tregojmë në publik. Por se cili prej nesh, ka shpresa. Ka shpresa. Kush, ndoshta dëshiron që t'ket një shtëpi, vitin që vjen. Ndoshta dikush i është pa punë, dëshiron t'ket një punë. Dikush ndoshta do të ketë një bashkëshorte, të martohet. Dikush i do është të ketë një makinë. Apo, unë po të vazhdoj listën, do të rrimë do është të gjithë natën këtu. Se cili prej nesh ka shpresa. Apo jo? Dhe për këtë arsye, madje bëjmë dhe kartolina, çojmë mesazhe urimi, qoftë vit i mbar, qoftë vit që ju do të përmbushni këto dëshira dhe këto shpresa që keni. Apo jo? Prandaj, sot, këtë fjalë, unë kam titulluar Shpresa e Krishtlindjes. Unë dua të flasë sot për shpresën të cilën flet, fjala e Perëndis. Për atë shpresë që flet Bibla. Dhe pa tjetër, shpresët tona nuk duhet të them absolutisht që nuk janë shumë të rëndësishme. Jo, pa tjetër. Edhe shpresrat që ne, unë sa po përmenda, janë të rëndësishme për Perëndin edhe për jetën tonë. Por sot unë dua t'i referohem asaj shpresë që flet lindja e Krishtit. Dua ta hap me një varg duke lexuar tek Luka 2:9-11 dhe thot: "Ja një engjëll i Zotit ju paraqit atyre dhe lavdia e Zotit shkëlqeu rreth tyre. E ata i zuri një frikë madhe." Por engjëlli u tha atyre, mos druani, sepse unë po ju lajmëroj një gëzim të madh për të gjithë popullin. Sepse sot në qytetin e Davidit, lindi për ju një shpëtimtar që është Krishti Zoti. Unë kam dëshirë që të lutemi për para se unë vazhdojmë tutje. Perëndi i madh, ndërsa flasim sot për shpresën e Krishtlindjes, unë lutem që ti do të na japësh një zbules, një kuptim më të madh. Unë lutem për një zbules dhe një kuptim më të thellë, për çfarë flet fjala jote, çfarë lloj shpresë na jep ti ne, si njerëz. Të lutem Perëndi, eja në këtë Krishtlindje, me këtë zbules dhe këtë kuptim. Lutem në emrin tënd, Jezu Krisht. Amen. Vargjet që sapo lexuam nga Luka, na tregojnë historinë se si u lajmëruan
barind nga ky engjël. Tani në bazë të këtyre fakteve historike, na thuhet që 2000 vjet më parë, një engjël pra ju shfaq këtyre barimeve. Tani unë dua vetëm të ndaloj pak këtu dhe të them pse engjëlli zgjodhi disa bari. Tani 2000 vjet më parë, unë nuk mendoj që engjëjt, më fal, barin, ndoshta ishin shtresa më e lartë e një shoqërie. Madje edhe sot e kësaj dite, me të padrejtën, ndoshta shumë për nesh, nuk i shohim barin si njerëzit më me influencë, ndoshta i shohim më pak të rëndësishme, apo jo. Dhe ja ku është engjëlli u shfaq këtyre barinve dhe u jep mesazhin kaqje dhënës që populli Izraelit kishte pritur për shekuj me radhë. Edhe u jep këtyre njerëzve që rrinë në përfusha, me barin të tjerë, e kemi parasysh me kufliet në këto stallat, në këto bashkë me kopen. Shumë parëndësishëm këta njerëz. Si ka mundësi që shkon engjëlli i Perëndis? Dhe si çdo thonim ne në Shqip, shkon engjëlli i Perëndis dhe i begenis këta që janë parëndësishëm. Nuk shkon madje tek pushtetarët e asaj kohe, nuk shkon tek njerëzit që kishin më influencë, për shkon të këta, të varfrit. Tani lajmi kishtet bonte me lindjen e shpëtimtarit. Dhe sot thot në qytetin e Davidit, për ju lind një shpëtimtar që është Krishti Zoti. Engjëlli lajmëroi lindjen e shpëtimtarit, Mesias. Tani, ndoshta ne pas 2000 vjetësh, po e tregojmë këtë një histori shumë të thjeshtë. Por ne duhet, vëllezër motra, të kuptojmë pak nga historia e popullit të Izraelit, që mund të kemi një pikturë më të mirë për Krishtlindjen. Më kupton? Populli Izraelit, sipas historisë biblike, ne e dim që ishte populli i zgjedhur i Perëndis. Dhe përmes popullit Izraelit, Perëndia kishte premtuar që do të bekonte të gjithë kombet në botë. Tani, i gjithë, i madh dhe i vogël në Izrael, prisnin Mesian, shpëtimtarin. Tani, kishte shumë njerëz në Izrael që kur dëgjuan për Mesian dhe shpëtimtarin që u lind, me të drejtë, ata po mendonin që ky shpëtimtar, ky Mesi, do të na shpëtoj nga zgjedha dhe sundimi i perandorisë romake. Tani, Perëndia e kishte çliruar Izraelin nga sundimi i Egjiptit 1250 vjet më parë. Kështu që gjyshrit, katra gjyshrit, stër gjyshrit, i kishin thënë brezave të rinj, çfarë kishte bërë Perëndia që i kishte çliruar nga sklavëria dhe nga robëria, dhe i kishte nxjerr ata nga Egjipti. Kështu që me të drejtë disa njerëz në Izrael shpresonin në ardhjen e Mesijës dhe shpëtimtarit, që ai patjetër do të na ndihmoj që të mos jemi më në zgjedhjen e perandorisë romake. Edhe ka kuptim, pse jo? Shikoni se çfarë thot Isaia. Ai profetizoi 700 vjet përpara lindjes së Krishtit. 700 vjet. Sepse na ka lindur një fëmijë. Një djalë na është dhënë, mbi supet e tij do të mbështetet perandoria dhe do të quhet Këshilltari i Admirueshëm, Perëndi i Fuqishëm, Atë i Përjetshëm, Princi i Paqes. Nuk do të ketë të sosur rritja e perandorisë së tij dhe paqja mbi fronin e Davidit dhe në mbretërinë e tij. Tani, gjithsa po lexoja këto vargje në mëngjes, këtu thot, vargu i parë thot,
sepse na ka lindur një fëmijë. Kjo ishte fjala profetike që foli Isaia. Një djalë na është dhënë dhe nga fundi vargu të parë thot ai do të quhet këshilltar i admirueshëm, perëndi i fuqishëm, princ i paqes, ati përjetëshëm. Tani, disa njerëz, qofshin këto barinj, apo teolog, do thonin, një minut, angel, që po thua këtu? Ose, më falë, do të thonin profetit Isai, profet, që po thua këtu? Se këtu kemi të bëjmë me lindjen e një fëmije. Nuk kemi të bëjmë me perëndinë e fuqishëm. Nuk kemi të bëjmë me atin e përjetëshëm, me princin e paqes. Kjo u tha 700 vite, më parë, për këtë bebe, për cilën e festojmë sot. Ai do të ishte, thot fjala perëndis, 100% perëndi, edhe 100% njëri. Dhe perëndi, dhe njëri. Erdi në trajt njëriu për të marrë pjesë këtu në mesin tonë, që ne të mund të kuptojmë Perëndin. Është mister dhe nuk ma do mendja, teologët janë përpjekur dhe do të përpiqen deri në fund të japin shpjegime nga ana teologjike, por ky është mister. Edhe misteri Perëndis nuk shpjegohet dot nga mendja jonë njerëzore. Vetëm t'ju jap pak histori, si thash, izraelitët po shpresonin nga ana njerëzore, them, në qoftë se ata do të çliroheshin nga perandoria romake, patjetër, ana politike, ana shoqërore, sociale, e tyre do të ndryshonte. Do më thënë, vetëm shumë shpejt, me një llogari shumë thjesht, ishte duke mos qënë nën sundimin romak, kjo do të thotë që ne s'do paguajmë më taksa për andorit. Atër do të thotë që xhepi ynë do të ketë ca para më shumë, ca financa më shumë. Atër do të qeverisim veten tonë, nuk do të qeverisemi nga romakët, pra të gjitha këto të mira që do ndikonin se s'bën në anën sociale, shoqërore, financiare, do të thoja. Dhe asnjë gjë keq, absolutisht, asnjë gjë keq me këtë gjë. Perëndia madje dëshiron të na bekojë me gjitha këto që unë sapo përmenda. Por Mesia dhe lindja dhe ardhja e Mesisë shpëtimtarit kishte të bënte me diçka tjetër. Nuk kishte të bënte për t'i nxjerrë izraelitët nga vështirësit apo nga bataku që ata ishin nga perandoria romake. Ai erdhi, thot, dhe shkrimi në Dhjatën e Vjetër dhe në Dhjatën e Re, thot, të na çliroi nga robëria e mëkatit. Por në fakt, në Dhjatën e Vjetër, kur do erë, dhe në Dhjatën e Re, kur është përmendur çlirimi nga robëria e mëkatit, problemi ndoshta është që ne shikojmë këto vargje dhe më njëherë e lidhim këtë me çlirimin, unë e quaj fizik. Mirë? Por Perëndia ka qenë duke na dhënë një shpjegim për çlirimin shpirtëror, nga mëkati, dhe jo nga çlirimi thjesht nga perandoria romake. Tani, Perëndia na ka, madje na ka premtuar, thot në fjalën e tij, që ai patjetër, tani unë nuk dua të t'i hedh ujë shpresave tuaja, që sapo kishit mendje për vitin që vjen. Nuk jam duke thënë që Perëndia nuk është i interesuar për këto. Jo, ai është i interesuar. Madje ai thot, unë do siguroj për çdo nevojë tënde. Ai madje ka premtuar për këtë.
dhe nuk është premtimi im, është premtimi Perëndis. Thotë, nëse ne së pari merakosemi për mbretërinë e tij, ai thotë do siguroj gjithçka që është e nevojshme për ne. Ky është premtim. Kështu që mos i humbni shpresat, qofshin këto të vogla, qofshin këto të mëdha, por mos i humbni shpresat se është një Perëndi që kujdeset për ne. Ardhja e Perëndis në trajt njeriu kishte një plan dhe një qëllim akoma dhe më të madh dhe më fitimprurës për njeriu se sa ti çlironte nga skllavëria fizike. Shumë më fitimprurës. Perëndia, shkrimi na thot, Perëndia dërgoi birin e tij që të na ta çliroi botën nga skllavëria e mëkatit dhe e vdekjes. Shkrimi na thot, për shkak të mëkatit dhe të mosbindjes që Adami dhe Eva, njerëzit e parë, bën, ata mëkatuan. Arsyeja pse po jap këtë histori është sepse dikush mund të thotë, po çfarë na duhet në një shpëtimtar? Un jam mirë. Unë s'kam nevojë për shpëtimtar. Tani që po e dëgjoj nga ti, po un jam mirë, un jam shumë mirë. Çfarë duhet mua një shpëtimtar? Tani arsyeja pse thash atë histori të popullit Izraelit është për faktin sepse çdo i vogël dhe i madh prisnin Mesijën dhe shpëtimtarin. Por ndoshta popujt e tjerë ose edhe ne sot mund të themi shpëtimtar, po nga se? Nga se? Çfarë na duhet në shpëtimtari? Edhe unë jam duke thënë, për faktin, sepse fjala e Zotit na thotë, të gjithë ne ram nga lavdia e Perëndis. Me pak fjalë, unë ndam nga Perëndia. Adami dhe Eva jetonin në praninë dhe prezencën e Zotit, dhe në momentin që mëkatuan, ata u ndan. Dhe me këtë ndarje, e dini çfarë? Hyri vdekja. Hyri vdekja në botë. Tani ti mund të thuash, po mirë, vdekja, çfarë duke thonë Landi tani, na flet për vdekjen në festën e Krishtlindjes, ne kemi fest, dhe më thonë ne flasim për vdekjen. Edhe unë them, festa e Krishtlindjes në fakt, po nuk kuptuam, vdekjen shpirtërore, për cilën flet fjala Perëndis, dhe nuk kemi se si të kuptojmë, pse Perëndia dërgoj birin e ti, edhe madjen si bebe dhe trajt njeriu. Nuk ka kuptim, vlezër, kjo. Fare. Shikoni se çfarë thot një varg në shkrim. Për shkak se mëkatuam, atëherë mëkati thot, është paga e mëkatit është vdekja. Ose me pak fjalë, mëkati sjell vdekje. Nga se, unë po them, nëse ti nuk beson sot në jetën e përtejme, unë po ju them që fjala Perëndis thot, vlezër motra, ka jetë të përtejme pas vdekjes. Unë mendovash vite më vërpara që me vdekjen, kur unë mbyll syt nga kjo jetë, nuk ka më gjë. Por, po ju them që mbas vdekjes ka jetë të përtejme edhe jetë të përjetëshme. Dhe kjo është pse erdhi shpëtimtari, për të na dhënë në shpresë nga mëkatet tona. Ti dhe unë nuk mund të çlirojmë dot veten tonë. Nuk e di, dëgjova dje që njeriu më i pasur, po më duket ishte i dyti ky, ishte Bill Gates, ky që merret me këto kompjuterat që ne i kemi kaq qef. Tani, kushdo qofta i pari, që unë nuk e kam informacionin, nëse është i dyti, apo i treti, i pesti, kjo do të thotë, këta burra kanë shumë para. Mirë, kanë shumë para. Për e dini që? As një dit, as një orë, do të thoja, nuk mund t'i shtojnë
jetë vetës tyre. As një dit, edhe ai më i pasur i fare. Dhe fjala Perëndis na thot, që përfitim ka njeriu, në qovë se fiton gjithë botën, por humbë shpirtin e ti. Por gjysma e dytë e këti vargut që lexova më parë, që pagë më kadit është dekja, thot, por dhurata e Perëndis është jetë e përjetshme në Krishtin Jezus, Zotin ton. Jetë e përjetshme. Dhe për këtë arsye, Krishtlindja ka shumë kuptim. Ka shumë kuptim pse e festojmë. Nuk e festojmë thjesht, hajde se është bërë tradit, hajde se duhet shkojmë në kish, ndoshta është mirë t'japim ca dhurata njëri tjetrit. Pse jo, një arsye më shumë për të dhënë dhurata. A kupton? Nuk është për këtë Krishtlindja. Krishtlindja ka të bëjë që Landi, unë, ti, të gjithë ne, kemi shpresë për të kaluar nga vdekja në jetë. Kur ishim të ndarë nga Perëndia, të pajtohemi me të. Dhe këtu them, merë kuptim, Krishtlindja. Se kemi pranuar dhuratën e Perëndisë. Dhe kjo është dhurat, është hir, nuk është diçka që mund të afitosh. Dijo, ti dhe unë me të vërtet mund bëjmë shumë gjërat mira sot, dhe fjala Zotit thot, ti nuk e fiton në shpëtimin. Mund t'jesh burri më i mirë në botë, gruaja më i mirë në botë, dhe nuk mund t'afitosh shpëtimin. Shpëtimi thot, fitohet vetëm nëse ti pajtohesh, me Perëndin përmes birit ti. Vetëm këtë, kaq, është hir. Jam shumë dakord, mëkatet e tua dhe të mia janë shumë të mëdhaja. Si mund na falë Zoti gjithë të mëkate? Po, a i të falë. Shiko, dje po mendoja, unë kam dy fëmijë të vegjël, edhe në qovë se djali im, bëft Perëndia, jo. Por le të themi për një moment që ai nesër do bëhet krimineli më i madh në botë. Mirë? Dhe patjetër unë nuk do jem dakord me të. Patjetër ai do meritoj sipas ligjeve në fuqi që të shkojë dhe të dënohet, ha? Tani bota lajme do thonë, "Ky është krimineli më i madh në botë." Edhe unë mund të them, po të njëjtën gjë, ai është krimineli më i madh në botë. Por, e di çfarë do them? Gjithashtu, unë e dua. Pavarësisht se mund të jetë krimineli më i madh. Është diçka këtu, se si Perëndia ka kriju këtë zemrën e atit, që unë prapë e dua atë. Ai mund të jetë krimineli i madh. Mund mos jem dakord me atë çfarë ka bërë ai, por unë e dua. Tani, Perëndia që ka krijuar zemrën e Landit, zemrën e atit, dhe e do djalin e ti, duke qenë kriminel, ai nuk falka mëkatin tënd edhe timin. Po Landi, unë kam bërë shumë mëkate, ti nuk i di se se oh, po të lexosh ti gjithë jetën time dhe. Ai të fal. Edhe ai të pranon kështu siç je. Shpëtimtari u lind 2000 vjet më parë, i cili ka ardhur të çliroj nga vdekja e mëkatit. Kjo është presa e Krishtlindjes. Më pëlqen, kur Jezusi ishte në tokë, lexoj dy vargje, shikoj se çfarë i tha ai dishepujve dhe turmave që po mësonte. Në të vërtetë po ju them, ai që dëgjon fjalën time dhe beson në atë që më ka dërguar, ka jetë të përjetshme. Dhe ai nuk vjen në gjyq, por ka kaluar nga vdekja në jetë. Pse festojmë ne Krishtlindjen? Tani, kjo pyetje do t'ishte me të vërtet pa vënd. Ne festojmë Krishtlindjen se unë jam shpëtuar nga mëkatet e mia që nuk ka
asnjë përgjigje për këtë. Lexo çdo libër, gjë çdo shkrim që mund gjendet atje jashtë dhe nuk ka një përgjigje për këtë. Shikoni se çfarë thotë për kufizimin mbi shpresën. Po shikoja, mirë, çfarë është shpresa thash? Çfarë është shpresa? Për kufizimin biblik, për shpresën është shpresa është një tregues i sigurisë. Është një tregues i sigurisë. Që me pak fjalë tjera do thoja ti dhe unë, askush nuk e ka parë Perëndin. Askush nuk e ka parë Perëndin me sy. Madje po ta shikoj thot, je në të lashtë madh. Por, me shpresë, ne po besojmë në shpëtimin që vjen nga ai. Dhe çfarë është më e madhja për mua, kjo shpresë më jep jetë mua. Brënda, që a i do të vi për herë të dytë për të marë gjitha ta të cilët besojnë në të. Kjo është shpresë, vlezër. Kjo është shpresë. Pritshmëri dhe siguri të fort për të ardhmen. Kush t'jep ty sot sigurinë më të fortë për të nesërmen, më thoni. Besoj, të gjithë ne, besojmë apo nuk besojmë. Unë madje edhe kur nuk besoja, kur dilja prapë nga shtëpia, përmendja emrin e Zotit. E përmendja atëherë kur nuk besoja, e përmend sot që besoj. Pra, të gjithë ne, është një lloj klithme brenda nesh, që kërkon të siguri. Shpëtimin e shpirtit ton. Unë kur festova Krishtlindjet e parë, ishte 91-shi, dua vetëm t'jap një shembull nga jeta ime, që pa tjetër nuk kisha përjetuar një gjë të tillë më parë. Mirë? Kisha menduar që nëse dikush i do besoj, do bëhet burrë më i mirë. Do bëhet person më i mirë. Do ketë një moral më të lartë. Do ketë disa vlera më të mira. Mirë? Diçka ndodhi në atë kohë. Për mua ishte për herë të parë që festoja Krishtlindjen. E mbaj mend si sot isha në fund të sallës, si kjo që kemi ne. Dhe unë isha në lotë gjithë kohës. Nuk e di çfarë ndodhi, ishte jashtë kontrollit tim. Unë madje nuk doja, më vinte kaq turp, përpiqesha të fshija lotët edhe të mos. Por sot e di si e quaj, duke parë shkrimin edhe Biblën. Them, ajo ishte zbulesa e ardhë prej së larti tek unë për shpëtimin që vinte nga ai. Unë ju siguroj dhe atëherë nuk e kuptoja çfarë do të thotë kjo. E di çfarë? A sot nuk e kuptoj se çfarë do të thotë kjo. Sepse është mister. Unë di këtë që Perëndia më do. Edhe për shkak se ai më do, ai ka ardhur dhe ka sjell birin e tij për shpëtimin tim. Po se si ndodhe gjitha kjo? Unë nuk e di. Teologët mendoj do flasin, do vazhdojnë flasin, dhe pasi ne të shkojmë, edhe s'ma do mundja i japin shpjegim me këtë mundi njërzori që kemi ne. Po këtu është misteri Perëndisë. Unë lutëm sot, vlezër motra, për të gjithë ju, që gjersa largohemi sot në shtëpit, vëm kokën një astik, ngrihemi nesër prap, jeta vazhdon, bëft Perëndia që të na japë një zbules më të madhe, një kuptim më të madhe, që vjen vetëm nga ai. Nuk mund ta krijoni, nuk mund ta krijosh këtë gjë. Është vetëm nga ai.
Por, ti edhe unë duhet jemi të hapur, të gatshëm për këtë gjë. Ai nuk vjen me dhunë, ai nuk është Perëndi që vjen me forcë. Jo. Dini çfarë ndodhi, në fakt unë kisha disa ditë, nuk mbaj mend tani, do t'ju gënjej nëse do të them, po kisha disa ditë që lutesha, kisha shkuar në kishë, po flas në 91-shin dhe nuk kuptoja shumë. Lutja ime, di çfarë ishte në dark, ishte Zot, nëse ti ekziston, lutem më shfaq. Më jep ndonjë shenjë mua, se unë nuk di, nga t'ja filloj, ku ta mbaroj, s'di asgjë. Më jep ndonjë gjë mua. Duket sikur Perëndia kishte shkëlqyer ke disa shokët e mi, edhe tek ajo zona ime s'kishte hedh dritën akoma dhe unë, po shikoj atyre i ke folur, ke bërë diçka me ta. T'lutem bëj diçka dhe me mua, kupton? Edhe ndodhi kjo mbas disa ditësh që ju thash, nuk është një gjë që mund të krijohet. Është për shkak të hirit edhe mëshirës ti. Për shkak sepse ai është një Perëndi që na do. Ai i cili vuri këtë zemrën e Atit tek unë për djalin tim. Është i gatshëm të bëjë çdo gjë. Për këtë arsye dërgoi birin që unë edhe ti të shpëtohemi. Më pëlqen të them një histori nga Bibla kur ishte një Simeon, burri i vjetër, me thinja. Edhe ishte shumë i vjetër në kohën lindjes Jezusit. Ky po shpresonte, thonë, po shpresonte që të shikonte birin e Perëndis, shpëtimtarin, Mesian, për para se a i të vdiste. Në fakt, thot, fryma e shenjtë i kishte thënë këtë gjë atij. Që për para se të vdesësh, Simon, sytë e tu do të shikojnë birin e Perëndis. Dhe gjërsa Jozefi dhe Maria shkonin në tempull për ta dedikuar Jezusin, ai ju tha, ju lutem, më lini të shikoj shpëtimtarin. Tani, unë vetëm e parafytyroj, një burr, ndoshta ai ishte 80-90 vjeç, nuk e dim, ndoni duke hecur, por për brënda ishte plot shpresë. Dhe tha, tani tha, që sytë e mi kanë parë Krishtin, Mesian. Më lërë Zot të shkoj nga kjo botë. Tani tha që sytë e mi kanë parë Krishtin, ma gjinohet se me qa shprese, edhe qfar teologjie ishte duke thënë ky Simoni, ky buri vjetër. Me pak fjale ishte duke thënë gzimin për cilën brezat të tërë, Izraelit, po shpresonin, unë tha e pash. Tani tha, leti mbyll sytë e mi, sepse do t'jem duke u takuar me të, në këtë të përtejmen, në jetën e përjetshme. Gjithmonë kur lexoj atë pasazh, më hidhet zemra për pjetë, them, ah, do t'a bëj ndoshta unë kur t'jemi thinjur fare, kur kockat e mia zngrihen më, duke prit me shpresë lindjen e Krishtit, por në mua, mirë, në ne, në jetën tona. Kam shumë dëshirë të lexoj dy vargje të fundit, që Perëndia na premton fjalën e tij. Sa prej nesh këtu e duan Zotin. Shumë mirë. Ju të tjerë s'kishit, domethënë zgjidhje, domethënë ju a bëra pak me ile sepse ti shikon gjithë tjerët që ngrenë dorën, duhet ta ngresh dhe ti s'ke çfarë të bësh. Edhe për unë ju them, të gjithë njerëzit në këtë botë kanë diçka brenda aty që duan t'i japin si përgjigje. Dhe është ajo dashuri,
apo kërkojmë bekimet e ti, nuk duam të hyjmë asaj pune. Për të gjithë ne, në fshetësinë e jetës tonë, kemi një shpresë të brendshme. Tani e di çfarë thot fjala e Perëndis për ata që e duan atë? Shikojmë. Dhe ne e dim se të gjitha gjërat bashkëveprojnë për të mirë për ata që e duan Perëndin. Për ata që janë të thirrur sipas qëllimit të tij. Dhe një varg tjetër thot, ato gjëra që syri nuk i ka parë dhe veshi nuk i ka dëgjuar dhe nuk kanë hyrë në zemër të njeriu, janë ato që Perëndia ka përgatitur për ata që e duan atë. Dua t'ju dërgoj sot me këtë shpresë në shtëpi, duke u thënë gëzuar lindjen e Krishtit, bëft Perëndia në këtë vit, që shpresa që sjell ky Krisht i lindur, bebe, të mund vi me plot dashuri dhe gëzim, për gjithashtu dhe zbules, brënda jetëve tona, brënda të dashurve tanë, brënda familjes tonë. Unë ju uroj këtë vit, sepse gjitha ta që e duan Zotin, nuk e ka një den, se çfarë u pret. Është gëzim i madh. Mirë, le të lutemi. Perëndi, unë të falenderoj për shpresën që sjell ti. Një shpresë që te kalon çdo kapacitet, çdo gjë që ndoshta mendja ime ka parë, apo ka menduar, apo sytë e mi kam parë. O Zot, shpresa që sjell ti është e jashtëzakonshme. Unë lutem gjersa largohemi sot, o Perëndi, eja me këtë shpresë jetëdhënëse në jetën tonë. Eja Perëndi në familje tona, eja në ne. Unë lutem në emër të Jezu Krishtit. Amen. Shumë faleminderit Landi. Është një mesazh për të ruajtur në zemrat e secilit për të medituar mbi të, për ta përtypur edhe për të kuptuar gjëra që janë vërtet me shumë rëndësi për secilin për nesh. Do të kemi një surprizë shumë të këndshme sot, ndoshta ju e keni parë nga lajmërimi që kemi bërë në Facebookun e kishës. Dikush shumë i veçantë ka ardhur sot për të na shërbyer ne. Ka ardhur për të na shërbyer me talentin e vet dhe me një zë të jashtëzakonshëm. Një duar rogitë të fort personal me Hillin. Unë besoj që ju e keni parë. Senali ka qenë konkurent në The Voice of Albania 4 edhe ka prekur zemrat e shumë shqiptarve me talentin e tij të jashtëzakonshëm. Senali është një djalë shumë i përkushtuar edhe shumë i talentuar gjithashtu. Landi ka një dy fjalë për thënë për të, edhe Senaldi gjithashtu, sepse turma ka ndryshuar, tashmë është një turm tjetër. Atëherë, në lidhje me Senalin, dy fjalë shkurt, jam shumë i kënaqur që ai pranoi ftesën time personalisht të vinte në kishën ku unë jam antar i saj. Me Senalin jemi lidhur nëpërmjet Voice-it, siç shumë për ju e dinë. Dhe Senaldi erdhi në Voice ashtu thjesht pa u vënë re, por Senaldi dalë nga dalë, filloi të ri më këmbët, në vetvete reflektonte shumë shpresë dhe shumë besim tek vetja. Gjë që edhe mua si Land më mungonte në atë kohë. Shikoja Senaldin dhe thoja si ka mundësi, nga buron ky vokal, nga buron ky zë. Dhe këtë teksa bisedoja me Senaldin, thash Senald, ti nuk duhet na mungosh. Do vishtë ma bërsh qefin i thash, në kohën dhe datën e krishtlindjes, do vishtë performosh një nga do këngët më të bukra që ke kënduar në Voice, për të na prekur zemrat, sepse ishte një gjë shumë e veçantë dhe shumë e mrekullueshme, e sjell ashtu në mënyrë originale nga Senaldi, për cilën sot do keni edhe një shansin të dëgjoni. Senaldi ndoshta ka diçka për të thënë shumë shkurt.
realisht jam vërtet i privilegjuar që jam këtu sot Landi ose profesor Landi, siç unë pra pëlqej të them për një arsye të thjeshtë, ka qenë fakt personi që më ka dhënë mësimet e para në kanto, i kam marr pikërisht në The Voice. Dhe realisht jam unë ai që jam i privilegjuar që jam këtu sot. Jo ju prej me, edhe e shoh vetëm ti vërtet me fat. Është hera e parë që unë gjendem në një vend të tillë, në një për të bërë diçka të tillë, pikërisht në natën e Krishtlindjes. Se vërtet shpresoj t'ju kënaqë atë. E falenderoj vërtet profesorin për shansin që më dha që të jem këtu pikërisht sot. Është privilegj edhe për ne. That your baby boy will one day walk on water. Mary, did you know that your baby boy will save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? And this child that you deliver will soon deliver you. Mary, did you know that your baby boy will give sight to a blind man? Mary, did you know that your baby boy will calm the storm with his hand? Did you know that your baby boy has walked where your little baby, you kiss the face of God? Mary, did you know?
Shkëlqysëm. Kur po bisedonim djesh kurdimisht me Senalin i thash, e di se sa peshka kjo kënga që do të këndosh ti, sepse i drejtohet Marijes, a e di ti se kush ishte djali që ti linde? Edhe Senalin i tha, unë do përpiqem shumë që ta sjell në mënyrën e duhur. Dash nuk do kishte më bukur se sa ti ta sjellje këtë këngë, se sa çdo kush tjetër. As profesor Landi, besoj unë. Senal, ata njerëzit u ngritën këmbë për ty. Okay. Shumë faleminderit, Senal me Hilli. Mirë, mund të uleni. Unë kam nevojë për pak ndriçim në sallë, ju lutem. Kam nevojë për diçka nga ju në këtë moment. Ju do të merrni një kartë koment të tillë nga këta persona që do të që janë në mes të karrigeve. Edhe do t'ju lutesha që të mund të merrni një të tillë dhe një laps, sepse kam nevojë për pak informacion nga ju. Shumë shkurt, ne kemi dëshirë të dim për jush një opinion tuaj rreth disa gjërave për takimin sot, gjithashtu edhe do për t'u përpjekur për t'ju shërbyer juve sa më mirë në të ardhmen. Shpresa e Krishtlindjes është titulli i takimit sot, edhe në krye të kësaj fletës është një flet koment, edhe ju lutem tregojuni pak të hirshëm, edhe ne do ta vlerësonim shumë nëse do të plotësonit këto pyetje. Pyetja e parë është cilat janë përshtypjet tuaja nga ky takim? Me shumë shkurt, një fjali, disa fjalë, sido që të mendoni ju, ishte mirë, ishte i gjatë, ishte i shkurtër, ishte shumë i bukur. Një koment shumë të thjeshtë në lidhje me takimin. Tek pyetja e dytë, a keni marrë sot një vendim për t'i besuar Jezusin? Landi ju sfidoi më përpara, në qoftë se do t'i hapnit zemrën atij, në qoftë se do të vendosit që me jetën tuaj të ndiqni Jezusin. Në qoftë se keni marrë këtë vendim, atëherë shënoni po. Në rast të kundërt, në qoftë se keni akoma dyshime dhe pyetje, mund shënoni jo. Edhe për gjithë ju që keni vendosur besimin tuaj tashmë te Jezusi, atëherë vlen opsioni më parë. Pyetja tretë, vazhdojmë bashkë me mua. A keni dëshirë të bisedoni personalisht me dikë për ditur më shumë rreth krishterimit? Ne jemi shumë të gatshëm për t'u takuar me ju, për t'u bërë miq me ju dhe për t'ju treguar më shumë rreth këtij besimi, edhe rreth kësaj mrekullie të Krishtlindjes, edhe vetë personit të Krishtit, edhe jetës së tij, edhe veprës së tij. Për të gjithë ju që keni ardhur për herë të parë në bashkinë tonë sot, pyetja 4 vlen për ju. Kush ju ftoi në këtë takim? Mund të shënoni emrin e personit me cilin keni ardhur, në qoftë se kanë qenë miq, mund të shënoni miqt më kanë ftuar shoqëria, por përmes tyre ne do të kishim vërtet interes që të mund të krijonim një kontakt me ju. Pyetja 5, në qoftë se je besimtar në bashkinë tonë apo po konsideron që ti je në bashkinë tonë, a je pjesë e një grupi të vogël? Pyetja 6, pesa përsëri, në qoftë se jo, a dëshiron të bësh pjesë e një grupi të vogël? Dhe tek gjashta, ju lutëm rrethoni njërën prej opcioneve ku përshtatet mosha juaj. Tek informacioni, ne nuk duam t'ju detyrojmë që ju të plotësoni në qovë se nuk keni dëshirë. Mund të shënoni cilën do prej tyre, mund të shënoni emrin dhe mbi emrin tuaj, mund të shënoni telefonin, emailin ose emrin tuaj në Facebook, nuk jeni të detyruar, ne nuk do t'ju çojmë mesazh ose t'ju marrim në telefon në 1, në 2 të natës për t'ju bërë pyetje apo sondazhe të ndryshme. Ne vetëm duam t'ju kontaktojmë dhe t'ju themi që kemi interes që mund t'ju ftojmë përsëri në evente të tilla dhe t'ju kujtojmë për aktivitete të tilla të mëdha. Ju lutem, nëse keni mbaruar, pasojeni te personi i afër dhe jepuani përsëri këtyre personave që janë duke i grumbulluar. Mirë, grupi adhurimit, do bëhemi gati edhe për disa këngë të tjera, për shijuar një kohë sa vjen edhe është në rritje performanca, jo vetëm e këtyre këtu, po edhe përfshirjes tuaj, edhe kjo është diçka që vërtet i pëlqen Zotit. Ne duam që të vazhdojmë të adhurojmë atë, ne duam që të vazhdojmë t'i drejtohemi atij me disa vargje dhe me disa këngë që janë vërtet fantastike. I lutem mbaroni kartë komentet, pasojeni tek personat që po i grumbullojnë dhe le të shijojmë së bashku këtë kohën tjetër.
Me qënë se ne jemi familje, ne quajmë familje kishën, pa tjetër Egli, cili ishte këtu për ca minutash, nuk do të thonë të këtë lajmërin për veten, edhe unë vetëm përfitoj dërsa grupi bëhet gati. Ne jo vetëm që festojmë lindjen e Krishtit sot, por dovi, nusja e Eglit, ka lindur vajzë sot në mëngjes. Ne lajmërojmë dhe festojmë për këdo qif që na lind vajza po djalë në kishën tonë. Kështu që të naroj vajza. Zoti ju bekoft. Oh, I'm reading.
Kisha fort për të shprehur me
kuni të Do të të dja jetën time Për para të jenë aduri Nga I vë Si kur të kisha jë Do të toja për ty Do të qërbëja Nga I vë Nuk do të pjaktoni Por të sotë I du Një mitë Nga I vë Si kur të kisha jë Për të shpehu Me kuri të Do të të dja jetën time Për para të jenë Do bëj akoma dhe më bukur. Kemi edhe një këngë të fundit, por jemi në një moment që dua ta sqaroj pak, është koha e ofrimit. Për të gjithë ju që jeni miq në kishën tonë sot, kjo nuk duhet të ndiheni në siklet. Zoti ka urdhëruar njerëzit në djathën e vjetër që njerëzit duhet i kthejnë Perëndis 10% të gjitha të ardhurave të tyre. Zoti kërkon 100% tonë në fakt sepse gjithçka ne kemi është për shkak sepse ai na lejon që ta kemi. Është diçka që ne bëjmë në bashkësinë tonë, kështu që të gjithë ju që jeni të rinj, mos u ndjeni në siklet fare. Marrim ofrimin edhe shijojmë edhe këtë këngë të fundit së bashku. Atëherë, meqense kjo është kënga përmbyllëse e kësaj gëzimi të madh që festojmë çdo vit Egli, nuk mund të lë sot duke na shpëtuar pa përmendur disa njerëz shumë të rëndësishëm, të cilët e kanë bërë të mundur të tërë këtë organizim. Të tërë këtë shërbes, pa të cilët me të vërtet, kontributi i tyre nuk do të kishte dhënë mundësin për të realizuar këtë që ju sapo keni parë, do doja të përshëndesja me një duartokitje të papërmbajtur grupin e adhurimit. Nga cila sinqerisht kanë dhënë nga koha e tyre personale e vyrë, por kanë dhënë duke vjedhur dhe kohën e tyre familjare. Dua të përshëndes në mënyrë të veçantë një grup tjetër pune të palodhur që janë marka e ASLV-s, është pikërisht gjithçfarë shihni këtu me ndriçim dhe fonim. Faleminderit Fredit, faleminderit Altinit, faleminderit Florit. Do të përshëndes në mënyrë të veçantë të gjithë ata bashkëpunëtorë që ndoshta nuk janë dukur në stage siç jemi dukur ne, po kanë punuar mbrapa nesh me shumë lutje. Do doja t'i falenderoja përzemërsisht, sepse kjo është një gjë që ne i kemi ofruar veten tonë si një enë e mirë për Perëndin. Edhe besoj që ja ka vlerëtur barra qiran. Dhe së fundi do të falenderoj Landin, pastorin e kishës, si një falendit të veçantë i cili erdhi tek unë dhe thë Landi dua të bëjmë diçka ndryshe. Model, sepse i tillë është Zoti dhe e meriton. Landi, faleminderit. E shijojmë këngën e fundit bashkë. Thank you.
shalom Avenu shalom Alev Avenu shalom Alev Avenu shalom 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 Alev Avenu shalom Faleminderit gjithë dhe juve që keni punuar pa fund për t'i bërë të gjitha të mundura. Do keni një koktejl në fund fare, mund të qëndronit, merë një diçka për të ngrënë dhe për të pirë të uroni një tjetrin, gëzuar kryshlindjen dhe gëzuar kryshlindjen, shihemi në 3 janar.